Jo, sepse mosha juaj mund të jesh teleshikuese e rregullt tek këtë emisioni, por gjithmonë ajo frika për treguar të vërtetën në ekran mbetet gjithmonë për brezin tuaj tabu. Unë për këtë të falenderoj se je edhe në kushte jo të mira shëndetësore dhe ke ardhur në këtë studio për të rrëfyer historinë tënde. Le të ndalojmë pak tek momenti i njohjes me këtë person. Familja jote përbohej prej 5 fëmijëve dhe bashkëshortit. Çfarë nuk shkonte në atë kohë me ty dhe me familjen tënde, të paktën në raport me bashkëshortin? Pse duhet të kishe këtë lidhje në punën tënde me këtë zotëri? Unë më fakt atëherë shiqim kur jem njoftë hënë parë fare. Po. Patën qenë ata piramidalet që dulë në të herë. Po, firmat, po. Edhe shi që këtë reni, mo, si po. Fshatartë, mo këtë reni. Edhe futaj 100.000 leku këpopli, edhe fitohu më 200. Po. Ashtu që e të herë. Kur u patë 900.000 leku mi bank, s'ka problem me përmendë së ku. Edhe thashtë që këtë i marë, edhe t'i fusë këpopli që të fitoj gjysë për gjysë. Po. Prap. Kur shkove une, me i më 10, 10 të 96-ës. Po. Shkomi i morë lekët unë, do vishë me i fut këtu. Jo, atje në vend tonë, po këtu, po. Në Tiranë. Këtu më staj ky... E një pa. Këtë person, punonit bashkë me njëri tjetërin? Jo. E një e rastësisht? Asë nuk e një fshë, po? Hala, a i më kishtë pasjoft mu, po jo. A i më kishtë pasjoft që 15 vjeqë më kësionë. Se ne kene qenë më aksion, po? Si në qojtë e në verit, herë më më dzibrak të Elbasanit, 2 mui më aksion. Dhe aty të ka njohur? 15 vjetë që kom qenë. Po? Edhe këj kështë pës jenë aty. Këj më kështë pës vu me në puja. Ne rejshmë të qanë e gocët, se ishim mëllë, ishim pësu, atjem më fshatën e rejshmë të qanë, ku kine dalë kështu. Edhe këj më kështë pës vu me në qytje. Po unë kom qenë e fiu, mësë unë 14 vjetë që jem fiu. Po? Kër e rëdhe më staj për i aksioni, mu i vitën u mërtove, 16. Kërse këj ka shku kushtarë. Mirë, kur të pamë baskaj shumë vitesh, do doja të dija të njohu, të prezentua, e dinte që ishe martuar, ishe në në 5.000, që farë ndodhi? Jo, mëra për më staj këj, kishte pëtë për mu. Po? Të pëtë për mu këj, filoni, biri filon, për shemëll, ku dukët, ku ashtë. Po. E, a jo mërtu, kështë thonë, mi vend të keqë fërtë. Po. Kështë thonë, personi. Që punojshin se ka qenë komandon të togë kjo, këtë me ata qetët vullnetarët të gravët. Edhe kjo të më kërku mu. Mu hiqë aso kom pas i denë, farën, nuk... Pëstaj të kjo, kur shkove i hirën, ishe 3-4 vjetë në unëse drëkshtu, shkove i gocu, të marë municione, kaj, kjo ishte komandon të togë, e në shkum të marë kështu fisheke gjone për armëtim. Po. Edhe këj më thotë, mu thotë, del shpesh, thotë, jo, thashë nuk dalë. Hajtë, thotë, pra, se s'qe ka gjone. Unë se kishe meni në hëla fare. Kur e takove në vitin 1996, të lutëm mos të regojmë në histori me cilat, do me thonë, nuk ishte një fytyr e papar për ty. Po, e papar. Në 96, ju ritakuat, më bas gjithë këtyre... Ato më staj unë, kur mure lekët në bankët, unë kishe në ishte një ofmi ime të qoni gocë të ezestime. Po. Këj më tha mua, do të shkesh për Tiron? Po, të shumë. Hajte thë se jem të shku në, kishte i gëllë dvogëllë këj makinë. Ene... Ti sa po e pe, e njohen se kush ishte? E mbaje mëndë nga rinia jote? E mbajte mëndë, se më patë fëllë për apër pare, për municion. E mbajte mëndë. E mbajte mëndë? Po. Dhe gjatë rrugës, qëfar ndodhi? As i gjohen nuk fëllë, gjatë rrugës, më e betë kështu fare, nuk është. Shku më fut më lekët. Po. Edhe... Unë s'maj men ma i futja, i futë, unë më s'naj ku dy se atëherë ishte rëmuj. Ti lekët e tua i futë, apo jo? Po, s'maj men ma... Dhe me këto para fillove të ndërtoj një biznes. A i futë, unë si futë, më s'naj më kretë 3-4 ditë u prish, u prish në ta. Po, ranë piramidat, dhe ti humbe paratë. E në humbe paratë. E në më thotë kjo se punoj të kjo, ishte shëferi, motrës vetë kjo se punoj të motrë vetë këtë gjëferit është. Po. Me gjithë burë. Thotë, më skejme rakë, thotë, mu se i merë lekë, thotë, se ti japë mu lekë gjithë. Po. Të 900.
Por se më dha gjamës, ta e më, 450 më gjymë. Si nisa aktivitetin të në të lutë me fruta perime, të mos mirë me detaje se ke shumë për të reguar nga jeta jota. Letë ndalojmë pak, nise një mardhënje me këtë person, si e nise? Ti shisje fruta perime, kjo zotria që farë bënda? Të shtina, ne erdhë në gjithë këtë rejnë i të shqitë. Po. E në më thotë, e diqke e thotë, hajtë shë esim më bashkë, thotë në tjera në tre. Pra, nisët biznesin të dy? Po. Po, parat kush i futi në këtë biznes? Të ardhurat, se biznesi për të ngritur, duhet një farë të ardhurash. Pak të më për të blerë ato malin e parë. Aji, vetë. Aji i futi lekët, po. Mësë në aji, kur nge li fa jo mamë, apë më thotë, më thotë, tjere 100.000 lekë, thotë, mu futin në të 100.000 lekë, thotë, se nuk më dalin për malë, se du të mërshim shumë. Po. E në vitha 100.000 lekë. E në kuj mu mi kthej prapët e 100.000 lekë. Pës ta e ertë motrë i me, pënoj të motrë, ishte mi të li motrë me gjithrëp, e në s'kishte letrë, të ertë me bo letrë, të në ngelli pa punë. Kuj të shte thata, mori motrën të atë, mërë thësh, e mërë motrën të e me to. Mirë të pra, bjeri 100.000 lekë, thësë unë s'kam të më morë motrë për të treta. Por, thëshë në. Pra, ju shisni të tre, ti, zotria dhe motra. Po. Kishte filluar që ti të kishe një mardhënje? Përveç punës dhe biznesit me këtë zotri? Po, kishte filluar. Atër, kishte filluar. Të ndalojmë pak tek mardhënja dhe jo tek biznesi, të lutam. Do dalim më vonë tek biznesi, sepse janë qarkulluar shumë atë mëdha parash, dhe sot aji, si pas teje, ju ka, ose si pas kësaj letre që ju e keni mbajtur shënim me vite, që unë do të aletzoj pak më vonë, 26 milion lek të vjetra. Si nisi kjo lidhje? Pse nisi kjo lidhje? Ti ishe pak naqur me familjen tënde? Kur the me familjen, me bashortin, raporti me bashortin tënd, kishit filluar problemet? Se ti ishe nënë e 5 fëmive, ishte guxhinë madhë natë ko. Halas kishin fillu problemet, halaja. Me bashortin jo? Jo. Shkonit mirë? As ka lemajt jo. Jo, shkonit mirë me bashortin? Pa. Kam qenë e lumë, kam qenë mirë. Po pse ishte nevojshme të filloj e lidhjen me këtë zotri? Të rikthyen ato ndjenjat e atyre viteve, kur e kishe njohur dhe s'kishe mundësi të dashurohesh me të, se ishe e fejuar 14 vjeç, më thuaj pak, pse nisi kjo mardhënja? Të shte nisi pra, se s'pata me nuk, që i rashtë mrapa ti. Të shte në fillu. Sot i thua nuk isha mëndë, por në atë kote të rojqi pasioni kundrejt ti, ky zotrik ishte familje? Po, po. Ishte i martuar me fëmi? Qoni e dite, qoni vetë dite. E në gocët dhe mi e dy e dishin. Ti ke shkatruar sot familjen, po ky zotrik e shkatruar familjen e ti? Jo, me. A i e mban familje? A i jo, a i... Por, kur e nisët këtë lidhje, qëfar i premtuat njëri tjetëri? I thash nuk, në fakt, thash ti më se shkëtro familje, nuk, ore, më e shkëtro, vëthi, thash më se shkëtro. Legjë s'kishtë për të shkëtru gjojë, se gruje e mërë të telefon, ja ka përpjasmi disë të okësën, ja ka thuj, ja ka bua copësh, po... Pra, zonja ishte në djeni që ju kishit një lidhje bashk, po, mund të... Se janë momente shumë të vështira, e kuptushma. Të lutem, gruaja e din të thoni ju. Grua e di dhe sot që ka pasur një histori me ju dhe përsëri e mban familjen. Gruje vetë? Po. Po, e ne ditë se ajë nuk ishte... Që të qesu më, ajë nuk ishte vetë më mu, se ajë kështë pas 500 ma për parë. Jo, vetë më mu, se gratë të qetë së vëllënëtarë e gjithë. Mund dalim pak, familia jote si e mësoj? Mëra për përfundohë. Familia si e mësoj, familia jote? Urdhe? Familia jote, bashkëshorti, fëmijët, si e mësuan? Këtë lidhje të ndërë. Si e mësën, e mësën pra, se kështu të u pa mo, se nuk në gjojtë me më qumë shpikë i mu mo. Je për rejka nona, je për rejka matra, je për rejka vlaj, je për të qojë më makinë, për të hikër mu se ishte fugoni, orëm 4 ishte fugoni. Të hikë më fugoni, jo, s'ke për të shku gjo, pëse për hikë? Më tërtërojt ato derim 9 dargës, tërtërojt ato mjesë derim 7-9, në 5 mjesit bile du të vëjshë, mëse ishe largë. Shumë e vështirë të atërgosh më baska që shumë vitesh. Pra, familia e mësoj sepse ju dilnit hapur me njëri tjetrin. Ky zotri edhe sot nuk e ka prishur familjen e ti. Jo. Po mirë, ju i premtuat njëri tjetrit që do kryonit një familje bashk për ta kuptuar edhe në të tjerët. Jo. Vetëm të kam gru. Po, përse është të patonë, që du të venu më tiranë, se thoi shumë si të rej vetëm, si të bëj vetëm, se u mërtu u gotë, se që kishë u më vetë, e mërtuave gosënë. Pa, mund të më thua shpak, qëfar nevoje kishtë e kryzotri mirë, paska që një person aventurier, thua ti, sepse ka pasur lidhje të tjera dhe me gratë të tjera, pra, gjithmonë e trathon të familjen e ti. Vetë tregojte, që kom e rëndësishme është ti si e nise këtë aventur, mund të quajmë aventur, se ti thua, unë nuk do të aprishja familjen, por familja e mori veshtë, e mësoj,
Edhe burri edhe fëmijët. Po. E mban mend momentin kur ata e kanë mësuar çfarë të thanë ty? I herë në lunë për i punë. Lekë mi kishtë këtë gjithë, po? Që mi patë marë. Unë si të në lojë ishe, lekë s'me ishe ma. O më në lu, o në masë më s'me marë asë lekë ma. Më rafë në më ashtu që unë të më futë në dhamë, më rafë në më tërtore unë, i herë hena parë. Edhe, hajtë, ma, këj madhe s'foli ma, për ishe më të vogli, nëse ishte pa mërtu i vogli helaj, madhe ishte mërtu unë e kësheda. Edhe fillova punë prapo, fillova atje. Edhe të shte fillova punë prapo atje me ta, edhe këj prapi hevaz, mësë shko, mësë bo, mësë kthej. E ne desh më bje më 2000, këtë sa është ato, më 2200, më bje shpinë, këtë, apo sa kam ato? Në 98-ën, këj person ka marrë 4 milion lek. E ne blem shpinë e mo, blem shpinë mi... Këj e kishtë shok, gjata, po o mashtru s'thaj. Këj kishtë qenë ma mashtru s'vet, o mashtru s'thoj të për ata që e blemë. Për mirë më dhe sa shumë pësë të blejë shpinë... Për qëfar do t'a blenit këtë shpi? E në blemë shpinë, ne aje e la 16 milion. Të lutem, për qëfar e blet këtë shpi? Për dhe? Për qëfar e blet këtë shpi? Për t'jetuar ti? Ma ardhë nga atje, ma ardhë, ma ardhë. Po, nga vëndi ku ti ishe, për ta ardhur dhe për t'jetuar në Tiran. Po, jo në Tiran. Ku? Ma kënej, ma atje ku ishe. Ma afër Tiranës, oke, ma afër rrugës, gjardës. Po, në rrugë më urbane, sepse ishe në vënd rural. Po, se ishim ljarë, ishim fshat keq. Po, dhe të soli ma afër Tiranës. Po, edhe jo në afër Tiranës, për... Për para se dalim të kjo shpi, ti thej që unë isa një mardhënje, fëmijët e mësuan, djemë të kanë byllur në dhomë, të kanë rrahur, arrite të flisje me djalin i cili në atë kohë ishte i pamartuar, por gjithse si ti ju riktheve aktivitetit tënë, duke ju rikthyer tregtisë tënde të fruta perimeve ti, ju riktheve edhe lidhjes me këtë person. Pse përsëri lidhje me këtë person? Duke i ditur se çfar probleme shkishen familje, bashorti të kishte divorcuar në atë kohë? Jo, hala, jo. Akoma? Po rulli ati, kura i mësoj që gruaja e të rathonte, qëfar tha? A i nuk qonë në të saj, nuk është hofart, s'kom gru për da, thujte, edhe kur u da, dhe s'kom gru për da, burri. Vetëm djemë të kishin të pa? Vetëm djemë, po. Ja kishte të reguar dikush djemëve, të kishin parë vetë djemë, t'ja pranove ti, u ule ti, dhe diçka djemëve? U shifta e punë, ma se më qojtë e tërë më trepo më më kinë, u shifta e punë. Gudzimi madhë për atë ko? Po, më qojtë e ka furgoni me makinë, më qojtë e ka unë thujtë i për të burë. Dhe djemë të pyetën, pse kjo të qonë të këfurgoni, pse ti punon me këtë, pse ka shtë ngush me njëri tjetërën dhe ti e pranove që e do këtë person? Qëfar i the djemë dhe? Më staj blejmë shpinën të, pra ku të thash, edhe i dhashu 6 milion lekë. Të pyta në fakt për djemë dhe jo për shpinë? Të pyeta për djemët dhe jo për shpinë. Për djemët, së në ima shkretës, nuk në i fërtë këveshë, në bëga për në vumë. Të pyeta për djemët në faktë. Për djemët pra kështu, pra nuk duk bëzojtë ma në djemët ma, mësë nëjë nuk... Gjasa për për në unë e hajtë ma, nuk kështu. Kure mori... Zonë të shku, më fuganë në kështu pak e... Kure mori iniciativën bashorti për të divorcuar? Bashorti e në therës ka desh më divorcu mu. U divërcove ti, u largove ti nga bashorti? Jo, s'ka vendas. U largove ti nga bashorti? Po. Ike ti nga shtëpia? Vendasi, më staj e jaj gjujtari, tha, ndaj unë, tha, se kur më pashtu që më kanë rafë qonët e naj, se në rafi naj, ne e më gjithë gocë. Në kapi qiftën më në vra. Se më tha që më shkom... Në base ti nuk hoqë e dorë nga kjo lidi, ishte bashorti pasaj që mori qiftën për t'ju vrarë? Ma pare ishte bashorti që në kapi qiftën më në vrarë, se atë ditë mu, mu pa të shtru në usën tjera në tremë lindë dhe në usë jekti që unë dvogël. Edhe atë ditë në usë lindë, më tha doktori lindë sëtë. Edhe unë thashë du të shkojmë tjera në, a i thashë ke për të shku, du të shimë grunin e ne e këne si fshati mu. Mërë jo, mërë pa, në unë hika, se kisha nusën në spital. Kur erë dhe unë kështë lindë nusëja, djallë. I bjeve një gjonë nusës e të umane e qovë, e në këtu fillu në këndreditët, a i kështë shi grunin më si më fshatë më, se shi ishim gjithë 3-4 shpi, i bojshim i venë, këtë i e këmë, ka i tjetëve.
edhe kur shkojmë darku, vetëm kur ky ishte mërzit, ishte boqa dhe. Se shpëse e mërzit e shtu, i të kapë mësaj ma, i të ngrajt mu, për flok, shmu, mishkulli flok, kret, gocë, se u ngre gocë, se shkret më mbrojt mu, kapi në gocë, në kom fet gocë, kom fet mu, muri qiftën, qifti shqyru, u dzërru ramës divani, kështu, edhe, që pështum, erdhë nusje madhe, nusje këti që unë tjës fëllësit, erdhë një shkret më në da, nuk ishin që unë të tëherë, të patë qenë në Greqi që unë të dy. Mirë, do t'i rikthehemi tani çështjes së borxhit. Ky person, thash edhe një herë, me dëshirën tënde, gabimet janë edhe të tua, të faji është i përbashkët, që të dy kishit familje dhe të dy krijuat një marrëdhënie që nuk u korrozua kurrë në një familje tuajën. Ju e deshët njëri tjetrin, kështu deklaron. Të paktën ndjenja ka pasur nga ana jote, sepse zotria nuk e ka shkatruar familjen, ende mban të njëjtën grua, edhe pse fëmijët e dinin, edhe pse bashortja e dinte. Por gjatë shitjes dhe kësaj tregtie të frutave perimeve, ti i ke dhuruar atij në total ndër vite që e kam unë këtu 26 milion lek. Do rikthehemi se sa prej këtyre parave ai të ka rikthyer, si ka shfrytzuar këto para dhe çfarë kërkon ti sot nga ky person, të cilin ne do të mundohemi ta kemi në lidhje telefonike, ta kemi anonimat, si personin tuaj, ashtu edhe personin tjetër, duke qenë se ka familjen e tij dhe do flasim vetëm për borxhin. Të gjitha këto do ndodhin më njëherë mbas hapësirës publicitare.